Të shtunën që lan pas, Arbana Usmani nisi sezonin e ri të duat të bëjë të lumtur. Ashtu si edhe në sezonet e shkuara, ajo kishte të ftuar një personazh VIP për të bërë të lumtur një nga personazhet e programit. Në puntatën e parë të emisionit, Arbana kishte të ftuar Kapital T, I cili surprizoi një voglush që ishte fan si reperit. Ndërsa së fundmi, ajo ka zbuluar se të shtunën e kësaj jave do të ketë të ftuar në programin e saj Miriam Canin dhe Alban Skënderajin. Arbana postoi në Instagram një foto për krah tyre dhe tregoi se ata janë miqtë e saj më të mirë e se është shumë e lumtur që do të bëjnë pjesë e emisionit. Arbana nuk e kalon me kaq dhe ka bërë një gest shumë të bukur për të falendëruar dy këngëtarët që pranuan ftesën të bëheshin pjesë e programit dhe një shenjë të miqësisë së tyre të vjetër. Miriam ka zbuluar se Arbana I ka dhuruar një tufë me lule e këngëtarja ka mbetur e surprizuar. Ajo ka publikuar tufën e luleve në Instagram dhe ka falendëruar publikisht moderatorën për surprizën e bukur. Ti je vetmja, ka shkruar Miriam I shoqëruar me figurën e një zemre. Miqësia e Arbanës dhe dyshës së këngëtarëve daton që nga edicionet e para të Top Fest kur ajo ishte prezantuese, ndërsa Albani konkuronte si artist I ri. Prej Albanit ajo u njoh më vonë edhe me Miriamin dhe kështu miqësia e tyre ka vazhduar të forcohet akoma më shumë me kalimin e viteve.